Jam shumë interesuar, a mi në gjithë këtë esurin, në gjithë televizie në Portokalli, gjithmonë më ka gatmuar mendimi që pse mos të bëj unë ty një nga ato pyetjet e shumta që nga ato pyetjet që më përgjigje. Test. Që të lash duart. Po mirë, më kuptova që do të lash duart me mua, po provoje shpejt. A vjen se provoje. Normale. Atëherë shumë bukur, do filloj pyetjen e parë. Filloj. Me që edhe spektatori është relativisht shumë i ri dhe është interesuar, ndoshta mund të marrë një. Që është një dashuri e papritur për ty, Ami? Një dashuri e papritur? Po. Unë mendoj se është fillimi një furtune të gjatë, Koni. E kuptoni ju? Si të duk? Mirë? Do në më dashurove, u martove, kuptoni dhe fillon luft ati, e? E bukur shumë. Po sikur këto momente mund të bërtisë aty. Ami, ti meriton që të drejtohesh me një moderator budalla. Ç'do thoshë ti? Si do përgjigjesh? Si përgjigje më gonë un këtë bëj gjithmonë, këtë kam bër, këtë po bëj. Tamë sa kemë. Ti kupton sa gjëra që zbi dhe un si përgjigje, më përgjigje. Do të thon sipas teje un jam ai moderatori budalla, që rin kraun tënd, ëh? Po jo, nuk. Si? Rastun.